Nërprova zonja o zëtri, buta komi drejt për drejt në infomagazin të Klan Kosovës, unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minutave. Në vazhdim këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Isa Mustafa konfirmon se reciprociteti i plot nga Kosova ndaj Serbisë mund të ketë pasoja për vendin. Ramush Haradine dhe Kadri Veseli dalin kundër iniciativës kryeministrit Albin Kurti. Gjelal Sfeqla është emruar zëvendës ministri i pari i brendshëm i Kosovës, aktivisti i vetëvendosjes i cili ishte emruar si zëvendës ministri i parë do ta ketë shef Agim Veliun e Lidhjes Demokratike të Kosovës. PDK e ka bojkotuar mbledhjen e parë të kryesisë Vjosa Osmanit. Bedri Hamza tha se këtë e bën për shkak se kryekuvendari Osmani shkeli ligjin duke hequr nga zyra e saj foton e prezidentit Hashim tha që Osmani e mohoi këtë zhvillim. Sot studio në Info Magazines do të jem bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, Zotin Daud Haradinaj, për diskutuar mbi reciprocitetin ose taksën, gjithçka do të ndodh pas pak këtu në studion e Info Magazines. Por ajo çfarë paraqet lajm kryesor padyshim se është jeta e njerëzve. Errat e forta kanë shkaktuar shumë dëme në zonën e Dugagjinit, më saktësisht në Pej dhe rrethin. Andaj ne më një herë do ta bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë me Flamur Gajdani, gazetarin e Klan Kosovës, për të na sjellë informacionet e fundit se çfarë ka ndodhur në Pej dhe cilat janë masat që janë ndërmarrë qoftë nga komuna, qoftë nga ekzekutivi i ri i Kosovës. Flamur, po shpresoj që jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Pra jemi, cilat janë të reja që vinë nga Peja dhe cilat janë dëmet që i ka shkaktuar errat e forta? Po. Po, Kushtrim, atëherë, siç paralajmëruat edhe ju në studio, ne ndodhemi, lajmëromi në fakt të drejtë për së drejti këtu nga Peja, pa borë, por gjithsesi e ftoft, pasi që një stuhi e cila mbretëroi këtu në këtë qytet gjatë 24 orëve të fundit, ka lënë shumë pasoja në objekte, qoftë në ato në zonat rurale, por edhe urbane. Mirë po për të biseduar më shumë dhe për të na treguar se çfarë konkretisht ka pasur dëme, unë pranë vetë kam ftuar një zyrtar nga drejtoria e emergjencave këtu në komunën e Pejës, ai është zotëri Gani Krasniqi, me cilin edhe do të bëjmë një intervist drejt për drejt tani. Zoti Krasniqi, faleminderit fillimisht për kohën. A mund të na thoni si është gjendja momentale në komunën e Pejës pas stuhisë së brëmshme? Po, në 24 orët e fundit komunën e Pejës pas erave të stuhishme që e goditën, në mëngjesin e sotëm kemi pas me qindra raste të lajmëruara dhe nga qendra dispeçerike pranimit thirr rivnini 2, kemi marrë informacione të shumëta për dëmet që të shkaktuara në zonat të ndryshme të komunës tonë dhe natyrisht se me marrjen e informatave kemi angazhu ekipin, drejtori ka angazhu komisionin përkatës dhe me njëherë kemi dalë në teren dhe qatë 24 orës të fundit edhe kujdestarit edhe shërbimi operativ i zjarfikse edhe në gjatë orët e vonshme të mbrames, sepse në komunën tonë ne kanë betë mjaft familje, pa kulën bi kokë dhe numëri i madhe i rasteve të paracitora, ku kemi pas edhe shkaktim të zjarëve dhe ka qenë një gjende e rënduar, ku për pas familjeve dhe kemi edhe dëmtim të institucione, objekte sportive dhe është një gjende e rënduar, po duke i falenderuar e ekipëve në teren në bashkëpunimit me policinë, është majtë një situatë e sigurisë në kontrol dhe ne mendojmë që pas vlerësimit të në vazhdim ekipet të cilat do të jenë në teren të bëjmë vlerësimin e duhur dhe institucionet përkatëse të adresojnë në mënyrë që qytetarëve, bizneseve ku kemi dëme të mëdha në pronë dhe pasuri dhe automjete në radhë të parë kuptohet kulmet që janë strehimi familjar, është kriju një situatë ku dëmet janë të konsiderueshme. Nderuar, gjatë ditës sot me ka pasur edhe video, por edhe fotografi nga vende ndryshme. A mund të na thoni cilat janë vendet konkrete ose zonat më të prekura nga kjo stuhi dhe çka janë konkretisht ato dëme? Po, natyrisht se komuna Pejë në këtë pjesën ku kufizohet me komunën Tistogut, ku është pjesa e zonës Radacit, edhe po në kësaj radhe edhe zonën e qendrore duke bërë dëme në objektet kolektive të banimit ku kemi
damtim të konstrukcioneve të banimit dhe që si për rezultat i këtyne konstrukcioneve kemi damtime në automjetet ndryshme për fat jote të individve dhe qytetarve dhe si zonë e Radacit, zona e Vitomerices, por edhe vend banime të tjera, cilat pas informatave dhe pas marrjeve të kërkesave të tyre, ne do të zbërthejmë konkretisht se cilat janë dëmet dhe vlera e tyre. Ndërsa mund të themi se të institucionet, objekte shkollore janë prekur një numër i madh i tyre, edhe objekte sportive, edhe është një gjendje për cilën institucionet përkatëse mendojmë që do të adresojnë dhe do të bojnë eliminimin apo më mirë me thonë sanimin e gjendjes. Sa është e përballueshme kjo për komunën e Pejës? A ka fonde të mjaftueshme edhe mjete financiare për raste të tilla? A janë parapame me buxhetin e komunës? Natyrisht është një gjendje që në këto raste shpesh dëmet që psojnë institucionet, edhe pse nuk e kanë ndoshta një prioritet që ish dash ta kem për hirë të asaj pjesës humaniste që ne kemi, se populli jonë është shumë solidar edhe ka dëshirë që me të vërtet kur i bëhen dëmet edhe shtetit të ndihmoj. Në këtë rast dëmet jenë konsiderushme dhe sado që familjet janë me raste të ndryshme dhe me gjendje ekonomike të ndryshme, mendoj që komuna i zhdasht të aktivizoj mundësinë, edhe pse mundësitë nuk janë as të mëdha, por mendimin e institucioneve qeveritare qendrore, besoj që kryetari i komunës do të adresoj kërkesat dhe që me të vërtet të bëhet një ndihmë simbolike, ta quaj simbolike, po s'paku të bëhet një kompenzimi i nevojshëm për dëmet e ndryshme. Do të krashnit, faleminderit shumë për kohën dhe urojmë që aktet ose stuhitillat mos përsëriten më. Faleminderit. Kjo është çështje e natyrës edhe kjo varet prej fenomeneve të cilat ne nuk mund të jemi të izoluar apo të paprekur. Faleminderit edhe një herë. Pra kushtrim kaq momentalisht nga komuna e Pejës, ndërkohë që ne do të tentojmë që të sjellim për edicionin informativ të orës 21 një kronik për në lidhje me dëmet që ka shkaktuar stuhia këto. Për momentin kaq nga komuna e Pejës. Flavor, faleminderit shumë për lidhjen e drejtë për drejtë. Vjojmë tutje me informacione tjera. Xhelal Sfeshla nga lëvizja vendosje shtemëruar zëvendës ministri i parë në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Administratë Publike, ku Agim Veliu i lidhjes demokratike të Kosovës është ministër. Këtë vendim sot e mori kryeministri i ri i Republikës së Kosovës, Albin Kurti. Ndërkohë shefi i Sfeshlës Agim Veliu e ka përshëndetur aksionin antirryshfet të cilën e ka realizuar mbrëmë edhe sot policia e Kosovës në bashkëpunim me inspektoratin policore ku ka arrestuar 4 zyrtarë shtetëror, 3 policë dhe 1 zyrtar i MPB-s. Veliu ka thënë për media se kjo është një punë profesionale, mekanizmave të organeve kompetente të luftimit të çfarë do lloj krimi. Tutje Veliu është shprehur se ligji do të vlejë për secilin qytetar dhe për zyrtar shtetëror. Ai u ka bërë thirrje gjithë punëtorëve që ta kryejnë punën e tyre me përgjegjësi. Në Kostin Gjau, operacioni policori arrestimit të zyrtarve, ndjekim bashkë kronikën në vazhdim. Në këtë mënyrë, u dërgua nga kolegët e ti, hetuesi i lartë i krimeve ekonomike dhe korupcionit Lavdim Osmani. Në një operacion që u zhvillua të mërkurën në mbrëmje nga inspektoriati policor, u frangosën edhe 2 policë të tjerë, një zyrtar i Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe një qytetar nga Kaçaniku. Ata po dyshohen se kanë marrë rishfet. Me datë 17.10.2019, Drejtoria për Hetimin e Krimeve Ekonomike dhe Korrupsionit, në bashkëpunim me Prokurorinë Themelore në Ferizaj, ka filluar ndërmarrjen e veprimeve hetimore kundrejt 3 persona të dyshuar. Spahi u tha se hetimi për këtë rast ka filluar në fund të vitit të kaluar. E drejtori i Departamentit të Hetimeve Riza Shilova tregoi se hetimet ndaj tyre po vazhdojnë dhe për përfshirje në aktivitete të tjera kriminale. Dje përmes mediave zgjon edhe është bërë publike që janë arrestuar 2 zyrtarë të tjerë policor nga inspektorati policor që fatkeqësisht të njëjtit zyrtar policor kanë qenë të përfshirë edhe në rastin ose në operacionin e sotëm policor të zhvilluar nga Drejtoria e Hetimit të Krimit Ekonomik dhe Korrupsionit.
ky rjet i zyrtarëve të korruptuar mund të jetë edhe më i madh. Ne jemi të vetëdijshëm që mund të ketë edhe zyrtarë të tjerë, të cilët mund të jenë të përfshirë në aktivitete ndryshme, qoftë shkelje disiplinore, po edhe aktivitete tjera penale. I dyshuari Osmani ka lidhje familjare me drejtorin e drejtorisë për hetimin e krimeve Bashkim Spahiun, por ky i fundit thotë se kjo lidhje nuk e pengon atë ta kryejë detyrën e tij. Prind ton, respektivisht baba jam dhe baba e jetu si të arrestum, janë fmi të dy motrave, që na i thonë të za. Kjo nuk e zbe qasin as të emin, as stafit në dikqyrës. Shilova ka thënë se asnjë nga zyrtarët e arrestuar nuk është transferuar në drejtorinë e krimeve ekonomike, pasardhjes së drejtorit aktual, Rashid Qalaj. Në flasim për politikë, kryeparlamentarja e re e Republikës Kosovës Vjosa Osmani ka zhvilluar takimin e parë të kryesisë së kuvendit, por ajo është bojkotuar nga Partia Demokratike e Kosovës me arsyetimin se ka hequr fotografinë e presidentit të shtetit Hashim Thaçi, ndonse Osmani edhe kësaj radhe ka mohuar një gjë të tillë. Kronika në vazhdim. Do të udhëheqë takimin e parë të kryesisë së re të kuvendit, e këtu kryeparlamentarja Vjosa Osmani bashkë edhe me anëtarët tjerë të këtij organi vendosën rregullat e para për legjislaturën e 7. Çdo të hënë të mbajmë mbledhje të kryesisë dhe çdo të enjtë të kemi mbledhje të kuvendit, pra seanca plenare, pra të kemi më pak pika të rendit të ditës, por pastaj kemi më shumë koncentrim. Kjo sipas Osmanit, erdhi mesh më herët në seanca kishte shumë pika dhe të zgjatëshin. U pajtuam në kryesinë e kuvendit që të kemi 14 komisione të cilat do të mbikëqyrin ministrit e caktuara, varësisht nga fushë veprimtaria e tyre dhe u pajtuam që në mbledhjen e radhës së kryesisë së kuvendit që do të mbahet të hënën, ta votojmë edhe formulën e ndarjes së komisioneve. Por këtë mbledhje bojkotoi subjekti më i madh opozitar. Partia Demokratike e Kosovës, sipas shefit parlamentar Betri Hamza, e mori këtë hap në shenjë reagimi ndaj largimit të fotografisë së presidentit Hashim Thaçi nga zyraja e Osmanit. Partia Demokratike e Kosovës kërkon që fotografia e presidentit të Republikës Kosovës, zotit Thaçi, të kthehet në vendin e vet me kusht që neve të na lejohet mos të na pamundsohet pjesëmarrja edhe dhënia e kontributit ton mbrana kuvendit. E Osmani tha se nuk u njoftuan zyrtarisht për këtë bojkot, por i përsëriti se portreti i presidentit gjendet në zyre të saj sipas ligjit. Fotografia e presidentit aktual në asnjë moment nuk është larguar nga ana e kabinetit tim, por vetëm është zhvendosur. Këtu bëmë dije se në seancën e ardhshme plenare, që pritet të mbahet të enjtën e ardhshme, pritet të diskutohet për buxhetin e shtetit. Më tutje me politikë, ish-kryeministri Ramush Haradinë është takuar me sekretarin e shtetit SBA-s Mike Pompeo, ai bëri me dije se me të ka diskutuar për aktualitetin politik dhe rolin e Kosovës në rajonin e Mëgjer. Sipas tij, Kosova ka treguar se është në krah të Amerikës dhe partneri më besnik i saj në të gjitha aspektet globale, si ato të sigurisë, ekonomisë, politikës jashtme, paqes dhe demokracisë. Haradina ka reaguar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës lidhur me iniciativën e fundit të kryeministit të ri të Republikës së Kosovës për të zëvendësuar taksën 100% me një reciprocitet plot me Serbinë. Ka patur reagime edhe nga Isa Mustafa, por edhe nga Kadri Veseli dhe për shumë çka në temën kryesore dhe më aktuale pas pak do të jem bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Daud Haradinaj, për të marrë qëndrimin e AK-s si pjesë opozitare, ka rënë një pretendim i tillë të kryeministrit, ndonse me partnerët e koalicionit duket mos ketë një pajtim të plot. Spot e publicitari, kthehemi pas pak. Dona Zotri, ju jeni në vendin e duhur, kjo është Infomagazina, jam bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotin Daud Haradinaj. Edhe një herë, zotin Haradinaj, mirë se vjen pas juve. Mirë gjata, falënderit për ftesën. Besoj se për më shumë se gjysmë ore, 40 minuta, kemi shumë çka për të diskutuar sot në studion e Infomagazinës. Shpresoj i gatshëm, ballafaqohesh me pyetjet e studentëve, apo jo? Ne kam përnder, falënderit shumë që më jep mundësinë, më përgjigj.
Faleminderit shumë për prezencën dhe për ardhjen. Nisim me reciprocitetin me që po del tjetë tem kryesore e para e nisur si iniciativ nga Kryeministri i Ri i Republikës Kosovës, gjithë që është kundërshtuar sot, është kundërshtuar edhe nga partneri i koalicionit, është kundërshtuar nga zoti Ramush Haradina, kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, dhe po ashtu nga zoti Kadri Veseli, cilët kanë bërë reagime të ndryshme. Para se nisim bisedën, le ta ndjekim kronikën me reagimet e tre liderve, ka qenë një paralajmërimi të Kryeministrit të Ri të Republikës Kosovës, Albin Kurti. Postin nuk arriti t'ja dorëzoi vet Albin Kurtit me që ishte në vizitë në Shtetet e Bashkuara. Ndaj edhe urimet për postin e kryeqeveritarit, Ramush Haradina ia bëri nëpërmjet telefonit. E nga largësia, ky i fundit ju drejtua edhe njëherë kryeministrit të ri. Pasi Kurti paralajmëroi zëvendësimin e taksës 100% me reciprocitet të plotë ndaj Serbisë. Me Serbinë do të kemi reciprocitet politik, ekonomik dhe tregtar si zëvendësim për tarifën 100%. Ky deklarim i Kurtit bëri që Haradinaj t'i drejtoi me një letër pasardhësit të tij. Fillimisht ish kryeministri ka kujtuar sakrificën Kurtit dhe gjithë popullit të Kosovës, burgjet e shumë sfida tjera të kaluara, duke qëndruar si që ka thënë stoikisht në atë që beson. Por pas kësaj, Haradinaj porositi Kurtin të mos e heqë taksën ndaj Serbis. Alibin, mos e lejo tregun e fitimit të mbi 400 milion eurove për Serbin, shtetin i cili të ka rahur e të ka torturuar, shtetin që me përate popullit të Kosovës blen armë në Rusi. Të lutem, mos e kamuflo këtë vendim sovran në termet e mjegullta, si që është reciprociteti. Haradina i tha se me heqen e taksës, Kurti mund t'i fitoj, si që thot ai, vetëm disa poenat të përkoshëm nga bashkësia ndërkomtare. Rikonsideroja vendimin, Albin. Ne mund të vazhdojmë të mos pajtohemi. Për këto mos pajtime, sovrani ka dhënë verdiktin me 6 tetor, por kjo është një temë më e madhe se sa një grusht vota. A i bëri thirje Kurtit që në kundërshtim të Serbisë të jenë bashkë deri në njohje reciproke, e jo si shpohoj Haradinaj të jesh për një reciprocitet pa njohje. Por kur Kurti paralajmëroi për reciprocitet të plot, tha se me të pajtohet edhe partneri koalicionit LDK. Me gjitha të kreu i kësaj të fundit nuk e pohoj të njëjtën të ejtën, kur është pyetur nga Gazeta Express. Në fillim të kësaj javë është zgjedhur qeveria, e cila para vetes ka shumë punë, përfshirë edhe dialogun, por edhe tarifën e vend nga qeveria Haradinaj. Në programin qeveresës, jemi pajtuar që tarifat të ndërlidhet me reciprocitetin. Kjo tani është çështje qeverisë dhe unë do të kursejesha, që në këtë fazë të them se si duhet të bëhet. Por duhet të them se është shumë komplekse dhe me pasoja shumë dimensionale. Besoj që qeveria mund ta gjejë rrugën më të mirë të bashkërendis me partnerët tanë ndërkombëtar, veç mas me SBA-n dhe BE-n. Me paralajmërimin e Kurtit, ndonë se nuk ka treguar se kur do të realizoj, nuk pajtohet as Kadri Veseli, kryetari Partisë Demokratike të Kosovës. Ajo kujdes t'i drejtohet kryeministrit të ri nëpërmjet një adresimi në Facebook. Shpreh shqetësimin për ngutinë të pruar të kryeministrit të ri për të përmbushur kërkesat e Serbisë dhe për të rehatuar listën serbe, e cila u largua nga qeveria e kaluar për shkak të taksës. Një qeveri ka rënë si pasojë e taksës, gjë që ka dobësuar për një kohë Kosovën. Veseli ka thënë se nuk duhet të ketë manovrime politike për këtë temë të ndjeshme, e cila rrezikon ta dëmtojë më tej Kosovën. Vendosja e taksës nga qeveria e shkuar kishte ardhur si rezultat i fushatës agresive që kishte nisur Serbia për çnjojen e Kosovës tek shtetet të cilat e kishin bërë një gjë të tillë. Reciprocitet ose taks, ju lutem shkruani komentën transmetimin ton drejt për drejt si në Facebook për të parë, se cili është opinion juaj në studio. Në Info Magazines jam bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Daut Haradine. Pse të mos hiqet taksa 100% kur Albin Kurti thotë se reciprociteti i plot është mas më rënd ndaj Serbisë dhe sjell benefite më të mëdha për Kosovën? Mendoj që nuk ka ndryshu diçka Serbia në raport me Kosovën, dhe shumë miru për mbyll kronika kur tha se taksa është si rezultat ose si derivati një agresivitetit madhë që ka përdorë Serbia kundër Kosovës, qoftë në arenën ndërkombëtare, qoftë në përmes influences vetë me listën serbska, qoftë në momentet kur veç Kosova ishte kandidat për antarësim në Interpol,
edhe pikrisht ishte ajo periud kur njerë shkun me 10%, pastaj me 100%, dhe nga jo kohë dhe sa du në mendoj që nuk ka ndryshu pozicioni Serbis. Mm-hmm. Në këtë ras, në rasi Serbia nuk ka ndryshu, dhe thotë neve nuk guxoj me ek dorë, pse duhet ne të dërzohemi ose të nështrohemi karshi Serbis, e cila e vazhdon me trendet njëjta kundër Kosovës. Po, zoti Kurti thotë nuk thotë kush... që është dorëzim, thotë është shtrëngim i fort i masave që ndërlidh drejt për drejt 35 marrëveshje dikun, të cilën Vučić sot reagoi si presidenti i Serbisë kur tha se janë 48 marrëveshje. Tha se ndërlidh shumë çka përpos elementit tregtar si një kundërpërgjigje të Kosovës në raport me një agresion të shtetit Serbisë, të cilin nuk njeh. Qërë, të reciprociteti do të është krejt diçka tjetër. Në momentin që ti hap tregun e Kosovës për Serbinë, ne nënkupton rreth 500 milion euro në vjet treg për Serbinë. Do të thotë në rast se ata kanë vajtu që 13 muaj, 14 muaj, se po i humbin ka 2 milion në ditë, pse ne duhet me kontë gashëm me ofru tregun e Kosovës. E para, e dyta, në rast se flasim për reciprocitet, po supozojmë dokumentet e udhëtimit. Po. Nuk na i lejon qytetarët e Kosovës me kalu në Serbi me dokumentat e Kosovës, çka do të bëjmë na? Do të ndërprejmë qarkullimin e lirë të qytetarëve të Luginës, Preshevës, për shembull me ardhmën e Kosovës. Si do t'ja bëjmë? Se reciprocitet nuk mund t'i thuash për shembull për këtë qytetar kemi kështu, ndërsa për tjetrin kështu. Tjetra është e marrëveshjet, për shembull ato janë marrëveshje ndërkombëtare të ratifikuar në kuvendin e Kosovës. Dhe ato marrëveshje për mu zhvlefsu ato marrëveshje duhet me ardhmën e kuvend prapë. Dhe duhet me marrë 2/3 të shumicës së dy fesht, e gjë që pothuajse është deri diku e pamundur. Plus edhe shumë elemente tjera. Do të thotë ne në këtë rast edhe në letrën që është drejtuar sot kryeministit të ri, më shumë i është bërë apel që me një farë ishte një lutje e memorjes se ka kara vet Albin Kurti, ka kara populli i Kosovës, një farë rikthese në memorje se kush është Serbia, e njëjta Serbia është njëjtit njerëz që kanë qenë në periudhën e Milosevićit. Se duhet t'ia kujtoni zotit Kurti kush është Serbia? Nuk e njeh ai kush është Serbia? Jo, vetëm ja rifresku thash, se nuk thash që nuk e njeh, më tregu pikërisht ka kara te, ka kara Kosova dhe pse duhet t'i bëjmë ne sot favore Serbisë, përderisa ajo asnjë pozicion se ka lëviz në raport me njohjen e Kosovës. Heqja e taksës është favor për Serbinë, zoti Haradine? Direkt, favor direkt. Po çfarë favorizon në fakt? Favorizon se 500 milion për Serbinë janë shumë parë. Ndërsa Kosova nuk e ka asnjë profit nga heqja e taksës. Domethënë me automatizëm Serbia përfiton 2 milion euro në ditë, domethënë ata pethojnë vetë, nuk pethom unë. Mirë, reciprociteti në aspektin tregtar mund të llogaritet. Çka përfiton Kosova? Po nëse Kosova eksportoi kam në Serbi rreth 30 milion. Nuk e kam shqetësim. Po i bjen që Serbia sjell 30 milion në Kosovë, por e zgjerohet fusha tjera. Shiqo, që, këto, bëj, nuk... që nga udhtimi te kadastrat tek shumë çka elemente të ndryshme. Unë s'jam këtu për mja boj dertin Serbisë, unë flas për Kosovën. Kosova nuk ka avancuar në asnjë pozicion në raport me politikën serbe. E njëjta politike, njëjti agresivitet, kemi pas njohje të Kosovës, për presionit, për oferta, dhe dikon edhe me afera korruptive, ndërsa ne sot dihet qartë, domethënë që kushti i Serbisë për rifillimin e dialogut është heqja e taksës. Ndërsa ne kemi thonë që po taksa u dasht më hek moti, ndoshta as u dasht më qit heq, po Serbia ka mujt me një pavarësinë e Kosovës. Derani në realitetin e ri që ajo nuk e një realitetin Kosovë, ne duhet të alojmë taksën e fuqi. Sepse unë mendoj që ka edhe efektin politik, për posa se ekonomik, është edhe efekti politik. A kemi arrit na ndonjë rezultat politik me taksën këto rrethana? Jo. Dhe ne e kemi kartën e funit për ballë Serbisë që me detyru me e njofë Kosovën shtetë. Në të kundërte, në rrasë ne sot kështu me kas letësi e jepim tregin e Kosovës. Ne se shka do t'jepim. Sepse unë e di që do t'vi në oferta të reja edhe nga me shtonë që po thuj se veç po shihet qartë, domethënë që është një vullnet i hofshëm për me arritë një marrëveshje me Serbinë. Çka do të jetë ajo marrëveshja në të ardhmen? Do të thotë do të nënshtrohem tani edhe për Zajednicën, për cilën kemi protestuar panal me vite. Çka do të jetë ajo marrëveshje kur po thuhet një kompromis i dhëmshëm? Domethënë mendoj që çi po çelën shumë rrugë. Edhe për këtë arsye thirrja jon publike është domethënë mos ti nënshtrohem Serbinë këto rrethana. Sepse edhe me shtane dojnë, do me thonë, vendimet e forta të sovranit në Kosovë, i respektojnë, pa mbarësisht që nuk ju pëlqejnë, do shta në rastet caktum, ata e din që ne nuk e kemi bua ta, vetëm se hajda ashtu na u ka tek neve, pa, por jemi bashk, detyru. Taksa 100% me reciprocitetin, sepse edhe kësa i dhe. Ska lidhe? Ska lidhe, absolut farë ska lidhe, absolut asisen ska lidhe, ti nuk i as një produkt të Kosovës që sot
është i lirë në tregun e Serbisë. Asnjë zero. Nuk e di një produkt, ose nëse keni një shembull më thuj, po unë nuk e di. Do të thësh, nuk ka. Ka produkte që kanë shkuar në Serbi, po ajo është minimale, më pak se nuk po flasun më për mjedrat e rikallës, po unë po flas produkte të Kosovës serioze nuk ka në tregun e Serbisë. Dhe nuk janë as me banderol të Kosovës, janë në farë forme, do me thanë, zhvesh në për shtetësisë Kosovës, të cilat shkojnë për shamë, po e marim një vagon ven, në rrasë shkon me shumicë, se të getohet atje me produkte me lanë treja, ku dihën që farë procesin njegin, por nuk është të vërtet që tregu i Serbisë është tregi lirë për tregun ose për produste e Kosovës. Jeni të gashëm të mbroni taksën 100%? Absolut, ne do të jemi... Me qëfar qmimi, zotë Jaradine? Ashtë dhe që ne nuk jemi këtu në kuptimin e boshko buës me shku me jelë bomba, po ne po flasim për demokraci, para punës është, do të shkojmë me seancë, të jashtë zakonshme në kuvenin e Kosovës, në rrasë se inicohet procedura e kjes taksës në qeverinë e Kosovës, do të ketë debatë. Po ashtu, do të ketë debat. Këtë gatshëm për protesta, si që i bënte dikur vetëvendosja, dikur i bënit bashkë, zotë Jaradine? Nuk është më rëndësi, unë mendoj që edhe njerëz të vetëvendosjes, që njerëz patriot, që në vlerë e shtumë e shoqërisë tonë, edhe ata do ta bojnë edhe presionin e vetë, që zotë i Kurti mos me hek taksën, sepse ata e dinë shumë mirë që taksa ka qenë edhe një rikëthim i fuqishëm i shtetit Kosovës në arenën ndërkombëtare. Është dëshmu që Kosova ka mekanizma vendimarës, janë zotë me marë vendime, me imbrojt ato vendime edhe me qmimin e pushtetit. Pam tre reagime të ndryshme, shpjegimin e aliancës e dhatë dheri në këto momente, kundër doli zotë i Veseli, sidomos si një nga veprimet e para, pasoja për Kosovën mund të ketë të partneri koalicionit zotit Kurti, zotë Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si ju duken këto reagimet, zotit Mustafa fillimisht si partner koalicioni, e më pastaj zotit Veseli ish partneri tuajt koalicioni? Une nuk mendoj që edhe vetë kryeministri i ri, dhe thonë, ka në vullnetin e ti personal që ta hek taksën. Une e kuptoj se ndoshta edhe nuk është i përgatitur me i rezistu presioneve, por gjithsesi e përgëzoi qëndrimin e zotit Mustafa Veselit, po ashtu plot aktorëve politik në Kosovë, shoqëri civile, besat mediave, të cilat po e bojnë efektin e vet, sepse po bindin edhe bashkinë ndërkombëtare që jo prezant këtu që hekja e taksës nuk është zgjidhje. Po do të më shumë do të krijon probleme të reja ndarme, sepse ne pam nëse i referoj po ashtu udhëzve në Serbi, ata po thonë që nuk ne në kupton që hekja e taksës do të na detyrojë me ulë tavolinë e me fol për pavarësinë ose për padin, qysh ne e kemi paralajmëruar ndaj Serbisë. Ne kemi shumë probleme, edhe Serbia i ka shumë borxh ti populli, për këtë arsye dhe nuk duhet muni keq pse i kemi qit taks. Për kundërzë, duhet muni shumë krenar. Mendoj që sa më shumë të jemi unik bashkum në raport me këtë qëndrem pro-tax, mendoj që do të jenë mirë në Kosovë se dhe vetë qeverisë Kurti. Se po insiston më shumë alianca për armërinë e Kosovës në taksën? Alianca ka pagu qmimin e vetë për këtë tax. Do me thonë... Aja ka vletë? Në fakt paguat për shmenë zotë e rëdë? Absolut, faktën do me thonë i kanal disa trendet cilat kanë qenë jo fort pozitive. Trendet për ndarën në Kosovës, ka pas përshallë permanent diskutime të hapuna që njerë kanë thonë demarkime, korrigjime, shkembime, ndreme, ku dijon, por ka pas edhe efektin e vetë në arenë ndërkombëtare politikisht, edhe natyresht e ka pas edhe domin e madhe ekonomik që ja ka shkaktuar mikit historik tonit në këtë rast Serbisë. Dhe ju, mendoni se keni parandaluar një gjithë tjilë? Për deri sa nuk është një situatë tjetër, po është kjo që apo folim tash, i bjen që po. Po këto skenare, thuat që nuk janë levizur as nga tavolinat, as nga bisedat. Një gjithë tjilë e ka konfirmuar dhe kryeministri që sa po ka ardhur, zotë Albin Kurti. Në cilin aspekt e kemi tjilë? Në aspektin e dëshirave të mundshme, planeve ndërkombëtare, opcionale, një ndasitet ndërkombëtare, dikush me ndonë kështu, dikush ashtu, si një marveshje duhet kryet me Serbin gjatë këti viti, edhe si pas konfirmimit përfaqësuesit special, prezidentit Shtetet të Bashkuarat e Amerikës, Richard Grenell, zotit Palmer, me cilin Ramush Haradina një ditë më parë pati një takim dhe shumë kujt aktorëve tjerë. Ne nuk kemi pas, do me thonë, një qëndrem ty në rreth ndarës Kosovës. Ato ma shumë kanë qenë lojnat e liderve balkanik të cilët kanë tentu me bo manovra, por gjithsesi ajo nuk është tem tavolinë, edhe
Uroj që mos të rikthehet, sepse ajo veç... Me heqen e taksës, a rikthehen këto tema? Po flas ndarja e Kosovës nuk është mirë. Politikisht, sepse politikisht ju e keni ndërmarrë veprim tjetër. Shiqo, kushtrim, kur folim për kufi, nuk jemi këtu në klasën e parë duke vizatu abetarën. Kufit dihen që shvendosen edhe dihen që shndryshohen. Vetëm me pushtem mund lëvizën kufit. Do të thonë, ta duhet me kuptu njerëz, njerëz për gjithmonë, qofshin ata vendor apo ndërkombëtar. Se këta kufi që i kemi vendosë, i kemi la me gjak. Edhe jo vetëm luftën e fundit që është flet dikush. Po të paktën për 100 vjet, do të thonë, është luftuar, sakrifikuar për me ardhe këtu. Edhe gjithmonë na shohin neve për shkak se mendojnë që po folin vetën njëjë se on kokë na kanë në luftë. Nuk është ashtu. Se secila epokë ka herojtë vet. Nuk është kurkush i gatshëm ja dhon as i plom Serbisë. Ma le të japim ndaj president se sa japim tokë Serbisë. Do të duhet me kuptuar njerëz njëherë për gjithmonë. Taksa ka qenë njëra prej pengesave kryesore që e ka qit pi tavoline këtë element. Tjetra që është që njerëzit ndoshta edhe për ju ikin këto detale, por për qeverisin sa e kemi pas nga nuk e kemi asë një marveshje me Serbinë. Asë një atë vetme. Do të të marveshje që ne i posidojmë sot me Serbinë nuk janë të qeveris funit. Nuk janë vërtit. Janë të qeverive të maheshme. Do të ne edhe në rrasë ato marveshje kanë qenë mira apo të këshia ato që janë, ne i kemi të rashëgu. Dhe unë për shamull personalisht dhe si deputet parlamentit Kosovës do t'jemi gjithmonë kraj djati zotit Kurti në raport me Serbi. Sepse ne dëshirojmë me dalë sama, unë e ka sama të fuqeshëm për balë Serbis. Këtu, kur vjen pyetje Kosova, unë jom një pej ushtarëve të Albin Kurtit. Por në rrasë se ajtë në tonë për me lëviz pej pozicioneve në domë të Kosovës, atër jom njëni pej armizve. Duke ditur që është veprimi i parë që e bën si kryeministër, paralajmërimi i reciprocitetit plot dhe heqja e taksës. A mendoni se ju ka zhgënjur në këtë nisje Albin Kurti, duke ditur se ju e njihni edhe personalisht dikur e keni patur edhe një lloj partneriteti politik, herën e fundit jeni gjetur në dy tabore të ndryshme. Alo, besoj që zoti Kurti nuk e ka seriozisht heqjen e taksës. Më shumë për shoq që po don me mat opinionin, por prapë do me thonë nuk është ndoshta në nështrem në rrasë se ne për i ludhemi ose për i përgjerohemi mëse ishtë një taksin edhe zonjës Osmani, kryo parlamentarës të ashtërej edhe liderve do me thonë politike, partijak, cilët janë në Kosovë edhe vetë kryo ministrit e ministrave, kush do që mund të ndikon, mendoj që kjo është në favor të qështës Kosovës edhe kur folë dikush që mëse kja e taksis se ka armisu Kosovën në me miqtane, nuk është qashtu, dhe me thonë që dhjo për ishen i pamjet, në to lajme pare jepet transmitim në tavolinën e parë me sekretarën e shtetit, dhe me thonë, njëri që dej para pak dite, shkanë thonë që... Ishte njëri, po nuk është kryeministër, më zëtë e aradime. Qa ka rëndësi? Ka rëndësi. Ka rëndësi, malë parasysh se... Kjo është edhe ala ma lajmë, dhe me thonë, edhe pakon kryeministër dhe më ullë në tavolinën e parë me sekretarën e shtetit. Nuk po thëmë që... Po më ndoj që... Nuk po thëmë që është veprimi keq. Ja, më po më vjen keq, pëse nuk janë edhe zyrtarët e tjerë shtetit Kosovës, po gjithësësit, dhe me thonë, kjo është plus se ala ma shumë. Pa qenë kryeministër që ishë pëthu në ju, kur është në tavolinën e parë me sekretarën e shtetit Amerikan, më ndoj që është lajmi mirë për venin tonë. Sepse e kemi mikë edhe na jemi të bekuar pej zotit që e kemi Amerikën. Po nga ana tjetër, thirrjet e miqve të Kosovës, nisur nga miqtë amerikanë dhe shumë kusht tjetër, kanë qenë në vazhdimësi që të hiqet taksa. Hiqet taksa ndaj Serbisë si një element që bllokon opsionin që të arrijë një marrëveshje. Zoti Aradina, dhe me kryenësi zoti Aradina nuk e ka hequr një gjë të tillë duke besuar se kjo është në të mirën e Kosovës që të parandalohet ndo një skenar i rrezikshëm. E ka paguar edhe çmimin, po besoj. Ne kemi kërku drejt për drejt një ojë reciproke dhe mi konë nga që më në thash taksa, ndoshta edhe nuk u dashtë hisë mu vendosë. Po. Edhe taksa e kemi përsërit një që në haru dashtë mu hek dje, jo sot, por Serbia është ajo që duhet me e kuptu që Kosovë është të pambarën dhe me e njoftë realitetin. Taksë nuk i kemi vendosë shteteve bashkum të Amerikës. Asë BES, asë miqve të Kosovës. Ne i kemi vendosë taksë një shteti që është agresor kundër Kosovës. Jo vetëm luftë, po ka vazhdu tashë 20 vjetë mas luftës. Dhe njëtë atë politika, po dhujë se këto mbetjet e Miloševićit, po i ndjekin vese në format ndryshme nuk janë ma me ato artillerit e tyne, se të dytë që u dheqin Beogradin zyrtarë, sot janë njësh funksionar të lartë të Miloševićit.
Nuk presë që ti sot ja bën një si arresh Beogradit zyrtar edhe nesër ti dush me prit që ta shti je bo mik me ta dhaja një Kosovën. Vetëm ja rrugë është kusht, njo me njo. Ne e kemë takën të një pavarësinë e Kosovës, game over. Tha se jeni të gatshëm që nga kuvendi deri tutje ta qoni deri në fund. A mos po i zavendësoni rolet pak me vetëvendosje kur dikur protestonte? Që nuk është dëshirë kur kuj me dalë në rrugë. Mas pak të është e jamja, edhe jëmë ndoshta njëri mas shumë të që përpretoj këty në farë formave të protestimit, por gjithsesi unë plasë në aspekt qytetar, njerëzit kanë drejt me bo reagim qytetar, por shpresoj që nuk ka me pas nevojë dhe nuk është e thone me pas protesta detyrimisht. Sepse edhe zoti Kurti e di botnesht që nëse rase dëgjon shka po foli unë, a i pajtohet me mu 100%. Sepse unë e kuptoj pozicionin e ti, më tanë se ai është në presion, por duhet të mos t'i nështrohen presionit të lëstarë, dhe më thonë fillë legjen e taksës. Besoni se ndërkombëtarët mund t'a mbështesin në këtë iniciativë, zotin Kurti? Pa, ka dhe është i presion, i do këtë interesant, dhe më thonë me taku diplomat, por duhet më marë pak me problemet mrena për mrena Kosovës, që në shumë problemet dhaja që e presin. Zotin Aradine, sikur Alianca për Armërinë e Kosovës e ka ashpërsuar një gjuhë, nështë ajo ju, në kaq momente sa për ju dëgjojmë, sepse kemi ende për ta quar një intervist, po sarojmë që edhe studentët i kemi këtu. Një ditë më parë, një deputet i Aliancës për Armërinë e Kosovës paralajmëroi se 5 dhjetor pas ka ndodhur një takim ndërmjet Albin Kurtit dhe Marko Gjurić në Berlin. A ka informacione në fakt se ka ndodhur një gjë e tillë? 5 dhjetor është pa qenë kryeministri zoti Kurti në një konferencë ndërkombëtare ku ka pas prezencë ndërkombëtare të rëndësishme. Po, kjo ka qenë publike, nuk është, nuk e di, ndoshta për ju ndoshta edhe nuk është publike, po kjo ka qenë... Publike ka qenë prezenca e shumë kujt në atë konferencë që ka qenë ndërkombëtare me përfaqësues Kosovës të Serbisë, por se ka patur një takim kokë më kokë... Për takim nuk e di, por dihet botnesh që zoti Gjurić, zoti Kurti, janë kra për kra, një një tjetit kanë qenë në tavolinë. Qëfar natyre të rezës, saksisht nuk e di, por e di që ka qenë, ka pas pjesmari edhe të personaliteteve tjera, qoftë të Kosovës, të rajonit, por është të vërtet që i zoti Kurti ka qenë në krojnë e gjatë të Gjuriqit. Edhe shijet edhe në pamje kur gjo nuk është sekret, me thonë rasejni në rrjetët sociale gjo një fatës adën. A është kjo problematike, zoti Haradine, për juve? Nuk i shohë në fort këto, me thonë mund nuk më bo për shtypje sa u pas, par qëndrimi ka majtë zoti Kurti është me rëndësime ditë. Me dhe në që ti mund të shiesh për ditë edhe me Vučićin, po du të mjaton sy që Kosova është shteti pambarën edhe i ka institucionet e veta, është i njohëtën për 115 shteteve. Kja është me rëndësi, dhe me dhe në qëlimi janë është integrimi e Euroatlantik, rruga janë është pak thyshme, dhe me dhe në edhe kaq, nuk më shqetsojnë mu fotografit shumë. Mirë, takime nuk keni patur ju personalisht, por zyrtarët të subjektit tuaj politik, Nadje dhe Kryeministri Haradinaj, ka patur. A mendoni se këtë e kam bërë përfaqësuesit e Aliancës, qoftë i shefi i delegacionit në bisedime, qoftë këshilltari i zotit Haradinaj, qoftë zyrtarët tjerë? E thash që ka pas do të ketë prapë, nuk shohën e nëj problematik të kësaj natyru. Njo duhet me konë transparent. Do me thonë kjo duhet me kone kjartë për se cilin, jo vetëm në Aliancë ose në PDK, VV, LDK, në se cilin subjekt politik, kush do që ka kontakte direkte, ne emën të një institucionit caktum, duhet me kone transparent. Edhe transparenca i njëmon edhe vetë personaliteteve tana, do me thonë se ne duhet me ditë për ne emën qka fit kanë shku, qka përfasojnë. Njëtën ko, në rrasë se për shavlë ata nuk e kanë dhonë një shpjegem, Zoti Kurti, mund një mi ju adresu dhe garantaj do të gjenë komi jo dhoni përgjigje. Jo, e kisha për reagimin më shumë të Aliancës për Armërinë e Kosovës, sepse në rastet kur ju keni qenë qeverisë, ka patur akuza shembull edhe nga kundërshtarët politikë, qoftë që ishin në qeveri, se janë zhvilluar takimet fshehta, shembull, jo në Berlin, jo në Bruxelles, kështu që shigjetat janë drejtuar edhe nda jush. Nuk janë takimet fshehta kur një koqer është Berlin i zyrtar, edhe në kene parasysh edhe fatbarsisht është njëni për i miqve evropian matë fuqishëm që e ka Kosova, edhe unë nuk i konsideroj të domshme, aty ku është Berlin i zyrtar, në gjdo kohë në isha ku i gashëm ullë. Qëndrimet tona jënë të kjarta. Nuk keme jasë një levizje për i pozicioneve, për Kosovën shtetë, aleat përëndimor, të rështumë, dhe me thonë, fuqishëm në drejtim,
To janë orientime tona. Çka përfaqësojnë aktarët e partive politike në takime, është diçka krejt tjetër. A më thoni se zoti Kurti mund ta çojë tutje marrëveshjen përfundimtare me Serbinë? Po, na e thash, domethënë, jo zoti Kurti, po kryeministri i Republikës së Kosovës e ka mandatin e plot kushtetues këtë aspekt. Domethënë, edhe nuk mendoj që është gjithçka ndorë në zotit Kurti. Edhe për këtë arsye po i lusemi që mos ta hek taksën, sepse nuk është ndorë në ti. Por shpresojmë sa më shpejt që të përmbyllet ky kapitull. Mendoj që është mirën edhe qytetarëve të Serbisë edhe të Republikës Kosovës, sepse jemi jetë, domethënë, pengi këty në diskurseve. Por nëse zdia keni mujt me e pas sot, edhe BE-ja e ka bërë qartë që Serbia le ta harron rrugën e integrimit në Evropë, derisa nuk e ka zgjidhur problemin me Kosovën. Do të thotë edhe ajo ka presionin e vet. Është saktë komisari evropian për fqinësi të mirë para Aleksandar Vučićit, thot se pa Kosovë, pa një marrëveshje me Kosovë, nuk ka integrim për Serbinë në Bashkim Evropian. Është konstatimi i sakt. Zoti Aradina, është vetëm fillimi i dita e tretë ose e katërt të qeverisë së re, si duken sinjalet e para. Koalicioni fillimisht vetë vendosje Lidha Demokratike e Kosovës, një periudhë gjatë kohore, pa u arritur një marrëveshje, një zvarritje shumë, më pastaj u bë. Pjesë e qeverisë janë edhe ministrat e listës sërbe, si duket qeveria? Shqyqa, kja dhe me thonë, e qudeshme ka qenë ndej të ardhja e një koalicioni se ka pas një farë shpërputhje në qëndrime, nuk kanë pas një besim reciprok, nëse veç i shojmë pak, dhe me thonë, dy mujtë e funit ka pas edhe kritika të ashpra dera një fyri ofendime, nuk e di se si do të vazhdojnë bashkëqeverisje, por ajo që është shumë e rëndësishme që shumë mirë që u krijuan institucionet nuk humbën më shumë kohë. Dihet fakti që domethënë Kosova është vetë në prag të liberalizimit edhe një farë vonese, domethënë edhe këtu i kemi çalu, edhe shpresoj që të përfundon sa më shpejt. Është herët më fol. Për qeverinë do t'i lëni hapësirë pak. Natyrisht, sepse ne domethënë institucionet e Kosovës duhet i shohim në vepra. Por dihet qartë domethënë që është tepër ambicioz programi që çaj sa kemi pa na, besoj që do ta kemi më në detale, nuk është i realizueshëm. Ndoshta çfarë për shembull zoti Haradine? Shumë tema, domethënë në aspektin ekonomik, në për agjencitë publike, për ndërmarrjet publike, për shembull pa shtatë privatizimit, që thojë që do të bëhet një agjenci qeveritare. Do të thotë nuk i ka treguar ndoshta dikush zotit Kurti që ajo është votuar në qeveri para 3 vjetë. Por është qaq shumë e komplikuar situata, sa që është vështirë me transferu me ashtë letësi. Qeveria e re mburët, zoti Haradinej, se nuk i ka 80 zëvendës ministra, si që keni patur ju, nuk i ka 20 e sa ministri, si që keni patur ju, nuk i ka bërë shpenzimet, nuk i ka bërë shpenzimet fillestare, si që ka bërë qeveria e kaluar, pra e bërë me panin, ka një përqasje tjetër, dhe do tjetë e krejt e kunder ta e asaj qëfar ju e keni bërë si panë. Të presim edhe pak, njerë fillun me 12 ministri, vazhdun me 14, tash me 15, njerë nuk boj marveshe me sërbska listën, tash bon marveshe me sërbska listën, edhe pa marveshe i kanë... A të thonë njëm pa marveshe, zutë jarë? Pa marveshe, bo jo është gjithë zavendës kryeministër, jo është zavendës kryeministër, minister i njëjti listës sërbska, dhe me thonë... Dhe ju dyshoni se e kam bërë një marveshe të fshehtë në këtë situatë? Nuk e di, nuk përdu me inë konspiracion, kanë thonë që ka zavendës ministra më rrinin 35, për të një pak, dhe më thonë... 35 i sështë të dhjetë, me gjithë ato? Për të se 3 ditë, unë për 3 ditë qeverisë Haradinaj, nuk jenë kona së 3 zavendës ministra, dhe më thonë, më zugutni, edhe të shpenzimet, edhe plus ta kemi të kjarë, dhe më thonë, konceptin për 15 ministri pikrisht, për snik të airi në emën të reformave ka ofru, dhe ra qeveria nuk u votu në kuvenin në Kosovës, se 100% kjo koncept, qa është propozu për besnik të airi, sot është implementu. Është projekt kërëkoti i marë. Nuk ka qenë burri asë krenarime, ndoj edhe për kryeministin, ishë kryeministin Haradinaj, në atë kohë me numrin e matë zavendës ministrave dhe ministrive. Ne e dim, jemi të vetëdeshë, dhe nuk e mbroj me letësi, se dhe nuk tentoj me e mbroj. Të na thojnë vekëshit nëja vekë për me e kapë, se ndryshe nuk kapët. Dhe më thonë, ka qenë numëri i malë, shumë mirë që nuk është numëri i malë në këtë qeveri,
Shpresoj që mos të rritet më shumë, sepse edhe nuk ka nevojë. Kemi të sinqertë, domethënë, për ministri jam shumë dakord që është numër real, ndoshta habile se sot ishim në kryesi kuvendit për ndarjen e komisioneve, dhe aty është një konfuzitet. Më thonë që nuk dihet se si do të quhen, si do të emërtohen ato komisione, çfarë përbëmje do të kenë, cilat do të jenë detyrat e tyre mbi këqyrjet ministrive, domethënë se është hala në varg konfuziteti. Baja ke i pa shpjegueshëm. Nuk është çast lehtë sa më bëni ndryshim kaq radikal. Qartë. Por është e mirë çka ka ndodhur. Mendoj që për ministri edhe 15-16 është mirë. Real me këto rrethana. Zotja Radina, ju nuk ishit në seancën e parë konstituive, jo në seancën e parë konstituive, po në seancën për votimin e qeverisë. Nuk u gjendët këtu, pati akuza, një mori akuza nga opozita në raport me Zotin Kurti, hitë se kursyet dhe ju si alans për armërin e Kosovës. Në njëse kanë ndryshuar? Dash, po që se këthejmë pak, dhe me thonë, në retrospektivë, gjua që është përdorë, fyre që në përdorë, akuza me bazë, pa bazë, në thonë, pej opozitës atërshme, nuk me ndoj që ka qenë e fjallor banal, që kurse po mundohet me interpretu në këto rëthana. Ndoshta në rrasë se ka akuza personale ose fyre, dhe akord, po nuk me e mohojmë që ka bo një ndryshim radikal, Zoti Kurti pej aty në parimeve të famshme, në njërit moderum, ekstremisht moderum të rëthona. Dhe nuk bën pajathon. Pse s'bën pajathon? Jënë zi qytetet me protesta, ka pas dhunë, ka pas dhunë reciproke, ka pas djegje të objekteve të lëndimet për lecëve qytetarve, ka pas vrasit qytetarve, kemi pas në të në aspektit, dhe me thonë, ka pas një farforme përdorim dhunës. Dhe si rezultat, ka pas bashkim kombëtar, ka pas, dhe me thonë, kur me Serbinë në dialog. Mësë pa numër da jëmë temë. Dhe nga qëta këto... Qëtë në këtë listë sërbës ka që në nështrum, Beogradit, gjitha këto, dhe me thonë, jënë konë të fjallur i tynë. Dhe për një moment, dhe me thonë, është pak të ashtë si me nga besu një ri neve, të ashtë 20 vjetë, ja kemi mu shkryt kështu lista sërb, për një moment këta veç në rronë se denë edhe është një tjetër. Dhe i rani saj kanë qujtë armeë që Amerikanë, edhe të ashtë, unë nuk e kuptoj, po aje dhe në ma mirë, po në rrasë se kësa i dojnë politikë, unë nuk mendoj që është ashtu. Qëfar është kjo? Mashtrim. Mashtrim? Ka mashtru 20 vjetë, të ashtë e ka rastin, do t'ja ebim periudën e qeverisës, do t'a shojmë. Në rrasë se aje realizon këto premtime, unë jëmë publikisht në parlament aty e mbroj. Ska nevoj ishë me orë në studio aty këtë veni, unë këmë e dalë në politorë, këmë i thonë përgëzoj për se cilën veprim pozitiv që i bërë. Një që shko me e kritiku, ndoshta jo me e fy, që më ka fy a i mund disa erë, por me e kritiku po. Edhe doja kënet njëtën monedhë, kam për shtypje. Ja, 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 nuk. Base gazlo cilëse e vizë, nuk e di, jo personalisht, po disa kolegë tuaj partisë. Jënë rritë qmime dhe vezve pej që jënë sankcionu produsë të Serbisë këto edhe tashë nuk do të domtojnë. Edhe nëse gjojmë në një dalë në fatëk. Po jo, jo, kemi të kjarë, do me thonë, nuk flasim për forma vandale, do me thonë, po flasim që do të ketë protestim të qëfar do forme që lejojnë regullat demokratike, ligje dhe kushtetuta e Kosovës. Protesta është mjetë i ligjëshem, dhe të nuk ka asë një gjotë keqe me pas protest, me pas kundërshtime, me pas debate, me pas interpellanca, debate, e ku dio, pse jo. Mirë, mos përkursoni pak lidhën demokratike të Kosovës, përja adresoni krejt problemin Zotit Kurti dhe vetëvendosjes? Titullar. Përgjithsinë e kanë më të madhë. Titullar e është, dhe me thonë, saj është të mbrella tash e ekzekutivit. Si bje kjo, Zotit Aradina, e bajshin me shëndet? Këtë kritikën e opozitës? Si që, ne nuk kemi hinë tema sektoriale. Akoma, për shkak se alo... Ministrat janë ne pranim ndërzim dëtyrës, dhe unë mendoj që në momentin që se cili subjekt politik i ndonë komisionet, aty edhe i adreson edhe problemet, se ne kemi përfajsus për se cilin ministri cil do të trajtojnë temat, por në këtë rast të vëvanë, titulari kryesor është kryeministri aktual. Njëjtë si kurse ishte kryeministri kalum, të të marë në përqinë jashtu, i kishë rrallë që kjo ka pos imunitet, prapo. E fundit e imja, Zoti Haradinaj, Zoti Kurti u kujdes të vendosë flamurin komtar në zyrën e kryeministit, gjithë që nuk ka qenë më herët. Edhe nga ana tjetër,
Zonja Osmani u akuzua se e hoqi fotografinë e presidentit, tha se nuk e ka bërë një gjë të tillë, por gjithsesi ndodhi një debat. Si do duken këto dy zhvillime? Kozmetike, domethënë. Si ka bërë përshtypje fare? Kozmetik. Nëse se ki flamurin në zemër, ku të dush edhe s'bën efekt shumë. Ata duhet me dasht, me mishë me shpirt, është identitet i janë i kombëtar, edhe është mirë, domethënë me dasht, por jemi Republikën e Kosovës, jemi institucionet e Kosovës. Nuk e domtojmë Kosovën në rast se forcojmë Shqipninë në rast se forcojmë Kosovën. Lëvizja e fotografive, nuk e di, domethënë nuk e kisha komentuar hiç. Pavarësisht se duhet me respektu ligjin, që vetë zonja Osmani e një më mirë son. Pyetja e parë nga studentët ka përshtypje që Saranda do të jetë në plan të parë. Mbahu mirë zoti Haradinaj se i kam studentët këtu. Gogja të rept në raport me politikanët, lutem. Përshëndetje, unë jam Saranda Krasniqi. Fillimisht kisha dëshirë me pyet a vlerësoni si veprim të gabuar apo korrekt veprimin e vendosjes së taksës së ish kryeministrit Ramush Haradinaj, edhe në rast se kryeministri i ri Albin Kurti e heq taksën, ju si opozit konkretisht çka keni mendur marr? Faleminderit shumë. Unë mendoj që vendimi i qeverisë kalum dërmat më dhajt vendime që i ka marrë qeveria, krahas ushtrisë, ligjit për Trepçen, për kryeqytetin e Prishtinës, për Kosovës, Prishtinën, për Pallatin, është taksa. Edhe mendoj që me kohë keme e kuptu që ka me kohë një vendim që neve ka me nabo dhe krenar, që jetojmë këtë vend. Ndërsa, qka keme bo? Se një parë është bëhet debat me prodhues vendor, me ekspert, me njerëz të fushave ekonomike, të cilët e elaborojnë se çfarë profiti ka sjell Kosovës në kuptimin ekonomik. Pastaj është në kuptimin politik, janë njerëz kompetentë cilët mund të flasin. Njëra prej orientimeve që ne do ta ndjekim është edhe debat parlamentar ose interpelancë kryeministrin. Në këtë rast zotin Kurti, i cili domethënë mas një debati, ne do të nxjerrim një rezolutë, në cilën rezolutë do të kërkojmë mos heqjen e taksës. Organi legislativ, si që ju e dini tash se jeni gazetar në Tarmën, obligon ekzekutivin me zbatu vendimet e parlamentit. Kështu që do të ishte shumë e mirë me mujtë me nxjerë një vendim parlamentar që obligon qeverinë me zbatu. Pyetja tjetër, lutem, pasoje mikrofonin, prezentohu fillimisht. Faleminderit. Jam... Edhe jepi pak më shumë zë që të dëgjojmë sepse studio është shumë e madhe. Jam Marianit Maloku, student në fakultetin UBT, në drejtimin shkenca kompjuterike dhe inxhinieri, edhe pyetja ime për zotrin Haradinaj është kjo. Heqja e taksës a është dorëzimi ndaj Serbisë dhe mos përfillja e Amerikës, edhe a kemi ne tash forcën për të mbrojtur pa Amerikën pas krave tanë? Si që, dhe me dhënë, ne mas pare nuk mendoj që taksa në ka prish me Amerikën, në ne. Dhe në ndë, heqja e taksës në nështrem dhe i Serbisë. Nuk është në pytja në nështromi, asë në nështromi, sepse kjo është, më thonë, nëse flasim për aspektin moral, edhe është e dëmshme, ose edhe politik. Po njëjtë është shush është heqja e taksës e moral shme e dëmshme, njëjtë është edhe profitin ndërkombëtar, pak i moral shme edhe shumë a shumë i dëmshme. Mendoj që taksa duhet më hekë kur e njojnë Serbia, kur e njojnë Kosovën, shtetë. Edhe misë tanë kështu nga respektojnë ma shumë, kështu nga dojnë ma shumë, kur nga shojnë vendost fort edhe në favor të venit tonë. Nëse e shini ju, misë tonë, Amerikanë, që nga thashmë fillim jemi të bekum që i kemi, në sankcionojnë shtete shumë ma shumë se sa nga Serbinë. Dhe shtete, po flasim sankcionojnë ekonomikisht, shtete superfuqi ekonomike, në këtë rast që shoh Kina. Ju si gazetarë, mërë e lexoni, shini, dhe me dhonë me qëfar sankcionës bëhet fjallë, ose Meksiken, ose taksë ndaj Evropës, e shumë gjana tjera, sepse ata vetëm se e mbrojnë produktin e vetë. E ne në rastin fjallë për post produkteve tona, ne duhet të mbrojmë edhe sovranitetin dhe integritetin teritorial. Pyetja tjetër, të lutëm gjithë që ngenit renditur pas zotit Haradinaj, po e ka problem të shohë për shohë. Jam Art Gurçi, studenti dizajnit integruar në UBT. Dashta me pyetë se nëse vjen puna deri tek një seancë e jashtëzakonshme, sa e fuqishme kishme qenë ajo seancë për me mbrojt taksën?
Tashti, më dhonë, nasi deputet, kreç ka është, janë është me e pru, dhe i rani në salë. Për të qenë më e fëqishme duhet të jenë dhe partit tjera, zotë. Mrena seancës nuk mund të asilish në rrasë të nuk i ki 20 plus një në nënshkrim. Në automatizm, kur janë 41 deputet, do më thonë peshen e vetë, efektin e vetë e kam rri, ndërsa pas debatit, argumenteve për dhe kunder, e thashtë edhe në fillem, qëlimi janë në finale është, po jërë mas pari shpresojmë që nuk ka nevoj më ardhe atë, në zjerët qoftë një rezolut, qoftë një vendem parlamentar që e ndalon qeverinë e Kosovës për me ektaksin, ose e sankcionan saksisht. Por në rrasë se po supozojmë, LDK-ja në këtë rast, edhe bënë edhe matë kjartë pozicionin e vetë kundër heqjes e taksis, nuk do të ketë nevoj për seansë të arzakonshme. A është kjo një lutje ndaj LDK-së, ose një lojë partneriteti i fshehë? Fshehur me lidhën demokratike të Kosovës? Jo, në besoj shumë edhe në vlerat e VVS. Në vlerat e VVS? Njërë dhe vendosje, se unë e kam shumë miqë aty, që një me një kem kontakte personale, jënë shumë dhe akord, ata jënë krenu kër është vendos taksa, ata kanë festu kër është vendos kjo taks, dhe besoj shumë që edhe tash... Gjerë tjuanë për zëtën Selimi, Recep Selimi? Jo, tybe, nuk më ka rakove të funit me folë. Se kom pa, po jëm i bindun që edhe ajë, dhe me thonë, me gjithat vlamurin e UÇK-së që shkoj e vizitoj shefin e vetë, do të garanti ka thonë ka u dalë në brojët ashtë. Mirë, besim i madhë të lutëm, kalohet tek pjesa tjetër, jemi në minutin e fundit mikrofonin, në mënyrë që ta bëjmë pyetjen e fundit, minutin e fundit do të tëtë edhe... Para se më ma bo pyetjen, po të tamë që kujdes se ko kanë ka bo në matë zotësitë. O, absolutisht, thunë për ata që diskutoj. Përshëndetje, jam Edonit Beluli, studenti medias dhe komunikimit kolegjin UPT. Pyetja jam ndërlidhet me pjesën që a mendoni që Albin Kurti është duke tentuar që të ndreqë fillimisht raportet me bashkësinë ndërkombëtare, duke kërkuar reciprocitet, edhe pastaj të vazhdojmë me punët e tjera. Që reciprocitet është qa që i ko klavidun, sa që jemi bindun që jashtë kryt e Kurtit nuk është i kjartë që shka ka thotë. Sepse është tem shumë e gjonë. Edhe në rrasë se po supozojmë dy shtetet barabarta, qysh jemi tash në raport me Shqiprinë, ose me Malin e Zi, ose me Macedoninë, që i kemi raporte shumë miqësore, bilaterale, njohje reciproke, diplomaci që kemi bëjmë, ne nuk guxojmë cilëmi, do më thonë, kuptimin e mirë fillt me reciprocitet, sepse po supozojmë tash Shqipëria na ka qitë taksën autoullës. Dhe shumica qytetarëve të Kosovës janë të obligum një 5 që ka të shkojnë 5 euro dhe 5 ka të këthejnë. Kjo, do me thonë që ne me automatizm të ashtë i sankcionojmë të kundërte në banorë të Shqipërisë. Pra, po do me thonë që nuk ka me ndreqë raporte me asë konë përderi sa mund të do me thonë vendin e vetë. Kjo ishte e vëhë magazina për sot, bashkë me leve ishte zotit Daud Haradina, e kryetar i grupit parlamentar të Aliancës për Armërinë e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë për prezencën. Na si, faleminderit shumë edhe për juve, për gëzoj. Faleminderit të ju që na keni ndjekur deri në këto momente, vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës, takojmë nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirë mbështetje dhe natën e mirë.